Tërmeti 26 nëntorin 2019 ka dëmtuar ndjeshëm prodhimin vendas, duke bërë që në treg të mbizotërojnë produkte të importit. Bizneset në Durrës po përballen me vështirësi të vazhdueshme, pasi ndodhen në kufi të mbijetesës. Ndërsa në tregun e frutave dhe perimeve të qytetit, duket sikur situata nuk ka ndryshuar. Numri i konsumatorëve të përditshëm mbetet i lartë. Pavarësisht çmimeve dhe llojeve të produkteve që ofrohen, qytetarët janë të detyruar të blejnë. Prodhimet që tregtohen janë të paqertifikuara dhe si pasojë edhe të pakontrolluara. Konsumatorët, megjithëse shprehin pasiguri për frutat dhe perimet që blejnë këtu, nuk kanë zgjidhje tjetër. Produkte janë të sigurta, keni besim? Këtu pasaj, sikur nuk jemi shumë, po, me gjithatë, si gjithë popullë. Gjeni këtu të kontroluara produkte, ka në treg? Ka, asë kemi vure, në i herë, jemi lerit në Durrës, të këmë markat, mos... Po, shqyqyrë dhe rita shqyta ka gjithë gjohë. Po, në shikojmë ati ku e më të mirë të cilësia, të e marim. Që të kënë të shkruar, të certifikuar, të kontroluar? Asë një s'ka ashtu. Sigurin, e nuk kemi sigurin, përtet. Që janë të njohur, edhe të po me shenë këtë marsh. Nësa kur shumë isë kështu këtë djetë, se po gjithë për asë një pa ilaqë, se kemi kate. Po pra në jemi edhe ajtur, kështu jeni të smurë. Dërsa për pensionistët, krasë mungesës e kontrolit të produkteve, shqetësim betet edhe të çmimet. Shumë të mirë jam, kush ka lek e blen, kush nuk ka nuk e blen. Ju arrini ti për paloni? Kua, nuk arrim, ne për pensionistë njeri, ja. Kështë e përket sigurisë, janë të sigurta këto shumë? Si të gjojma, nuk janë. Si të gjojma televizorin, nuk janë. Që të bëjmë, do të hajmë se zbëgë. Pikpyetjet mbi mungesën e sigurisë ushqimore shoqërojnë të gjitha kategoritë e produkteve. 3 vite më parë, ish ministri i bujqësisë dori një urdhër për të kontrolluar çdo ngarkesë mishi që vinte nga Brazili për shkak të prezencës të salmonelës, vendim i cili ndryshoi pak kohë më parë nga ministri Bledi Çuçi. Tashmë, mishi që vjen nga Brazili nuk do të kontrollohet plotësisht, por vetëm ato kontenierë që janë kapur më parë me shkelje. Në një kohë kur ngarkesat me salmonelë të importuara nga ky shtet gjatë 2019-s janë rritur ndjeshëm, vjen urdhri i ri nga Ministria e Bujqësisë duke shtuar pikpyetjet mbi sigurinë ushqimore për konsumatorin.